Në 24 orët e fundit, vazhdon të jetë i lartë numri i rasteve të prekur me SARS-CoV-2 në Tiranë, ndërsa në zonat e tjera nuk ka raste të reja. Janë testuar 262 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 21 prej tyre. Nga një hetim i thellë epidemiologjik, rezulton se ndër rastet e reja, 13 janë të prekur në QSUT, Spitalin Universitar Nën Tereza, personel shëndetësor dhe pacient, kontakte të një infermiereje, rezultuar pozitiv 2 ditë më parë, e infektuar jashtë spitalit. Prej tyre, 9 janë pas simptoma dhe të vetë izoluar, ndërsa 4 janë pacientët e transferuar në spitalin infektiv. Në 24 orët e fundit janë të shëruar 9 qytetarë, duke çuar mbi 800 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Deri më tani janë kryer 15.000 testime serologjike dhe molekulare, ndërsa numri i rasteve të konfirmuara pozitiv janë 1050. Prej tyre aktualisht 205 janë persona aktiv me COVID-19 kryesisht në Tiranë, Durrës, Krujë.